Kryezimi i kadastrës kumbajti fjalën e tij zëvendës kryeministri zoti Ahmetaj. Ndërkohë do të ndrojmë temë tani për shkuar tek një lajm i fundit, të cilin ju po e ndiqnit tek fleshi informativ pak çaste më parë, fleshi informativ me titra. Do të jetë Doriana Bezat, e cila do të na informojë se çfarë ka ndodhur me këngëtarin, me reperin e njohur Noizy, është ndaluar sapo ka kaluar kufirin për në Kosovë me urdhër të autoriteteve kosovare. Doriana, përshëndetje, çfarë ka ndodhur? Përshëndetje Nisida, mbrëmjen e djeshme në pikën e kalimit kufitar të Vërmitës, policia kosovare ka ndaluar këngëtari Noizy, Rigelst Rajku, i cili kishte nga gjykata e Kosovës një urdhër ndalimi. 24 ka kontaktuar zyrtarisht me policinë e Kosovës për të marrë më shumë informacione në lidhje me ndalimin e artistit shqiptar dhe nga informacionet të marra zyrtarisht nga policia, thuhet se ndalimi i tij është bërë mbrëmjen e djeshme, kur ai kishte udhëtuar nga Zvica në drejtim të Prishtinës me destinacion final Tiranën, dhe në momentin kur ka kaluar në pikën e kalimit kufitar në përmit, në sistemin kufitar, ka dalë me shenjë të kushe, pasaporta e reperit, i cili kishte një urdhër ndalimi. Autoritetet kosovare tregojnë të rezervuara në lidhje me motivet e ndalimit, si edhe me vepën penale që ka konsumuar reperi, por nga informacionet që ne kemi siguruar dhe nga ajo që kemi mësuar në lidhje me të shkuarën e reperit, rezulton të ketë një precedent në shtator të vitit 2016, në një incident që u bë shumë mediatik në atë kohë, ku përfshi në një konflikt fizik, por edhe me armë, me reperin tjetër Kozmen, në një hotel në Prishtinë, ku në këtë konflikt mbeti i plagosur reperi tjetër Kozmen, i cili më vonë nga gjykata u dënua me gjoks, ndërsa për Noizy nuk ka pasur asnjë urdhër ndalimi më herët, si duket ndoshta thellimet e hetimeve kanë çuar për këtë, por ende nuk e kemi konfirmuar zyrtarisht nëse është ndaluar për këtë konflikt të vitit 2016 apo ka ndonjë vepër tjetër penale. Policia Doriana, nga sa kuptohet, kjo ngjarje ka të bëjë të paktën nga dyshimet deri tanishme dhe informacionet që ke për në 2016. Edhe njëherë, cili ishte emri i reperit tjetër? Kozmen. Okej. Nuk dihet nëse është për këtë ngjarje apo jo, por i vetmi precedent i bërë mediatik i Noizit në Kosovë është ky. Në vijim, kur ai të dalë për mas sigurie në gjykatë, mbasi do të jetë më tepër detaje në lidhje me veprën penale të cilën ka konsumuar reperi shqiptar. E kuptoj. Në çka kushte është ndaluar Noizy? Udhtonte me tjetër kënd, ishte vetëm apo janë informacione që nuk dihen ende? Nga informacionet që kemi marrë edhe në rrjetet sociale në lidhje me aktivitetin artistik të Noizit, ai ka qenë për disa ditë në Zvicër, ku ka mbajtur disa koncerte bashkë me reper të tjerë, dhe më pas ka zbritur në Prishtinë, ku është ndarë me mishpeci kosovare dhe është ka qenë i vetmi në makinë duke postuar drejt Tiranës. Faleminderit Doriana për informacionin që përcove. Faleminderit juve.